Dhe i fundit që do të përmendim për ditën e sotme, ndalemi tek astronautët. Marka e veshjeve Lunar Replikas ka hyrë në histori pasi astronautët e misionit Artemis 2 u pan të veshur me replikat të kapeleve të periudhës Apollo, me njëherë pas kthimit të tyre në tokë. Këto kapele të frymëzuara nga pajisjet ikonike të rikuperimit të astronautëve të misioneve Apollo simbolizojnë një lidhje të drejtë për drejtë mes epokës së artë të eksplorimit hapësinor dhe misioneve moderne. Përdorimi i tyre nga ekuipazhi Artemis 2 është parë padyshim si një homazh ndaj historisë dhe trashëgimisë së NASA-s, kështu që ekspertët e industrisë vlerësojnë se ky moment jo vetëm që rrit profilin e markës, por edhe rikthen vëmendjen tek rëndësia e identitetit vizual në misionet hapësinore. Është një ngjarje e cila ka tërhequr një interes të gjerë duke ndërthurur modën me historinë e eksplorimit të hapësirës. Pra, tashmë kush ka krijuar kapelet, jam e bindur që do të ketë një fluks porosish dhe do duhet vazhdimisht të punojë në mënyrë që të sigurojë që secili do të ketë kapelën e tij të astronautit, e cila është frymëzuar nga misionet Apollo. Është ndjekur edhe në misionin Artemis, duke mbajtur një të tillë, dhe tani jemi në momentin që secili mund të blejë kapelën e tij, vetëm nëse vendoset një kufizim, pra një limit lidhur me ata të cilët mund ta kenë, që është një strategji e mirë marketingu, por le të shohim se si do të vijojë situata, do të kenë mundësi të gjithë të ndjehen pak astronaut, pjesëmarrës qoftë në Apollo, qoftë në Artemis, mbetet për tu parë edhe kjo.